Po, vetë smun jam që e funin nga midisi, po i kam marru gjërat e mia, jam tërgu, ma çdit vjen, ma i fort bëham. Që të rrugoj të fëmijë. Lotët po i rjedhin për Anisën. Kjo është asgjëri skaj me origjinë nga Shqipëria, që jeton në Tetov. Anisa është 7 vjeçe, ajo ende nuk mund ta kuptojë që po vuan nga një sëmundje, e cila në të ardhmen mund t'i shkaktojë shumë probleme. Babai tregon se mjekët e dëmtuan Anisën gjatë lindjes, duke ja dëmtuar kyçet e këmbës. Ai thotë se nuk ka para që ta kurojë jashtë shtetit, ndërsa druan se në të ardhmen vajza mund të ketë probleme në të ecurit. Po vajza ime sot vun nga kyçet e këmbëve, i kam dëgjimin nga spitali të Tetovës me dokumentat tamam të rregulla, vun nga kyçet e këmbëve dhe ka një shkëputje. Ka një shkëputje, ajo duket edhe këtu. Ka të dyja këmbët siç janë që duken këtu, të dyja janë të shkëputura edhe e mban vetëm mishi si ta them, e mban pjesët e trupit. Këto janë të shkëputur nga pjesa e kockës, si ta them, që mban trupin. Dhe vunë vajza nga kyçet e këmbëve sot dhe unë si prind nuk kam takat, për shembull, se kjo më kanë thonë që kërkohet mbi 20.000 euro me rregullu fëmijën. Asqeri thotë se nuk dëshiron të vdes pa i rritur fëmijët. E nëna Valbona nuk mund të flasë dot nga lotët. Ajo tregon edhe për gjendjen e vështirë financiare. Jeta ime shumë e vështirë, kam vojë shumë me ka. Shtëpis kam rritë nëna ime, s'kam ku të rri. Edhe kam vujtë më shumë për spitalet kam ne, ja se shka se dhe burri, s'kam më dha. Kjo familje për momentin jeton me qiran një shtëpi në Tetov, por qiran paguan 100 euro, ndërsa ndihmë sociale nuk marrin. Nëna e 3 fëmijëve nuk do asgjë tjetër, vetëm ndihmë për ta shuruar Anisën e vogël.